Shkurt. Ju ka kalu koha, kupton, se unë jam për to pralla, edhe kom qef për to pralla, edhe kom kuptu këto pralla. Kjo kish pas Dhe vërtet është që i ka kalu koha këtyre prallave. Dhe këto s'ke bojnë mirë Kosovës. Unë s'isha për ti sonte këtu, unë sonte kam ardhë me nënën time, unë kom ardhë për nonën, s'kom ardhë për ju. Tu që e kom lonë nonën, pa internet u tranu nona, dije që jam zot madh. Kom kohë me folë për, se 50 këna thojnë na për tripa. Situata është shumë ma serioze, qaq muj me thonë, shumë ma serioze se çka e, se si e përjetoni ju dhe qysh e bisedoni ju nëpër studio. Situata është shumë serioze, shumë serioze. Dje javën e fundit në Angli, veç javën e fundit, janë disa zinxhirë të spiunëve rusë që i kanë kapë. Dhe ka sabotazh. Në Moldavi që u trajnuan Serbi. E pra, ka sabotazh konkrete. Ke, para, u, ditë që fluturova, u fluturova dielën, të dielën, të shtunën, sot në javë, sot në javë, i ke pas 5 aeroportet godituna, veç Londër ka qenë në Gjermani. A i të kuptu çka po ndodh? Familjarët me jetojnë në Gjermani. Na jemi këtu tu kallzu përralla, përralla, jo kom ulon Badovc, jo kom ulon Gazivod. Allo! Afërdi, ka qenë Kurti, pra Kurti ka thënë se do të bashkëpunoj me kryetarët e zgjedhur në komunat veriore. Ka thënë se do të bashkëpunoj. Kurtit nuk i besohet kurgjë hiç. Unë nuk i besoj Kurtit, Kurtit kesh teva sa të duash, por ka mjaft fakte që, jo s'jam ka qyri, ka mjaft fakte që është i pabesueshëm. Ajo që është e vërtetë që pajtona me Vullnetin është që s'kan qare pa e ba këtë zajednicën siç po e quan, siç e quan Kurti. Për komunitetin ndërkombëtar, prioritet është integrimi serbëve dhe përderisa na nuk e kemi integrimin e serbëve, ta, siç po thot Dardani, për me mund me veç me fol prralla, sepse nuk kanë me dal as nga sankcionet, Jo, as nga fatkeqësisht. izolimi, as nga kushdo. As keme i bo qeverin, jemi Kaq është. Edhe sa mujt vynë dy, Sepse dhe qeveria Dardan, Që na mujt e kush ka me bo zajednicën? A bon... Që të është pyetja. Po, tu kemi me ratë. Kush ka me bo ato? A E po, a është fer, bro? A është fer? Që, e kryva. A është fer? Unë e babi dy fëmijëve, me lon punët e mia, me ardh. Ku është? Po, Ka dal një moment, një Është moment. lyp edhe kushtetuta. Një moment, një moment. Ku është presidentja? Ku është Ramush Haradinaj? Ku është Këta tjerë Memli s'kan Krasniqi? rëndësi. Ku, jo, liderët. Po, Këta kush lider? sot duhet me qenë Memli këtë Krasniqi studio. Dhe të gjithë. Lumir Abdixhiku, dhe me bisedu konkretisht se qysh do t'ja bojmë kësaj pune këtij dokumenti. Unë jam njeri më i fundit këtë botë që kam kompetencë me fol. Po pe hallit madh, që pesho që ju jeni katandis se di ku, çfarë zgafelleni i, galeria e 8, I guess, a e 9, nëse ko më poshtë, e unë veç po apeloj, fjell në dil në galerit por, se kem halle. Edhe unë po apeloj Mos le ma ikni. Po, Dardan, na që të halle kena, të qetësisë së politikanëve. Unë e pajtona këtu Sot duhet me qenë lider këtu me fol, jo Dardan Islami, ju s'përfaqsoj kurgjë, ju s'përfaqson kurgjë. Ata i morin rrogat. Ata janë 20 vjet politikan. Dardan, po të apeloj me fol unë. Ata po na çojnë poshtë. Kjo është. Se normalisht unë kisha me nonën. Unë e menoj, po. Wallahi po. Edhe unë me temën. Unë e menoj që për një met, cila do qoftë qeveria e ardhshme, duhet politikan tonë, pa përjashtim flastu, me marrë për një moment caktuar etiketën e tradhtarit hojza, edhe me zbatu marrëveshjen. Mos e zbatojnë. Mos e zbatojnë. Po le thonë, nuk do ta zbatojmë. A bon? Rregull jo. Unë është kështu. Kjo është pa i Aty në pjesë të bëj klina i spëta. Mos e bën. O me zot, kërkush me zot unë O jo bre, ka dalë tjerë. Na lyp me tregu. Por mos ik prej se kjo ikje. Po përlonën e kërkon. Zbatimi i asociacionit që i bjen atë në hapim një perspektivë. Po këtu, politikan tonë, të kontaminu me nacionalizëm, për shkak të një ligjerimi primitiv me historinë që e kemi, diversitetin e shohim si antivlerë. Na lypëm mësu që serb, shqiptar, çdo komuniteti, lyp me jetu bashkë edhe me të drejta. Prandaj për mu, këta politikan që i kemi përfaqësues, këtë partive, pa përjashtim, janë fajtorë të mëdhenj, sepse e kanë kontaminu këtë shoqëri me nacionalizëm, rrjedhimisht një marrëveshje. E kanë rrajt. që hap perspektivë euroatlantike Po, refuzohet. Pse pjesa tjetër po vjen në Grack, Labinot? Hajde paskem një parti, një krah politik që përdor tema nacionaliste. Pse të tjerët s'po e ndrojnë lojën? Pse s'po merren me to? Jo që ma Labinotin jam. Vota. Po. Pra Kurti pas ka faje që po bëhet nacionalist, po pse të tjerët merren me këtë çështje? As pak Kurti kështu nuk e ka ndaj farë dellit të nacionalizmit, përkundrazi është një internacionalist, kozmopolit. Jo definicione, Që të keni zonë për qyshë tash. Se ai peshi plis madhe me Jugosllavi. Jo. Që ashtu ka bo ka përcim. Jo. Se po i majt internacional. Po, e ka mirë, po në kuptimin e temave. Kurti ka bo përpjekje me integru serbët edhe kështu përpjekje vehemente të në kohën, po. Edhe ju adresohet shpesh në gjuhën e tyne, Kurti don... Ja u lufton Ivanovic. Po, jo, jo, po, se apeli, apeli i tina që Do me thonë, hiqni dorë, hiqni dorë. Lab, bre, çfarë përpjekje ka, po ma jep një pak, lab. A je të ignoshën me qëta që me konstaton? Jo, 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 na jep një pak, lab, cila përpjekje, seriozisht po du me dëgju. Ej, jo, jo, a bërë thirrje për dialog, sepse, po më pas. A ka bo dialog që ka thonë me bo dialog me serbët lokal? Është ju thonë që antipodi i, antipodi i këtij Radojçiqit mhm. ka qenë viktima e tij. Po. Okej, okej. Se më dol pej me ty, me ty. Më dol pej me një emri Ivanović. Po Ivanović. Unë po të pyes ty o lab, o vëlla. Kumti kumti i Kurtit në raport me pakicën serbe në Republikën e Kosovës. Është vërtet be lab. Se s'është që e për s'është Kurti që kështu e përnalcon ose e pedestalizon figurën e Ivanoviqit. Kauzën për një grusht votash, është veç populist, unë s'menoj që është. E mira, po po ta bëni pyetje vllai dorë. Çfarë pyetje thjesht po? Me ty jam. Po. Nëse s'është nacionalist. Tezë ekstreme tjetër. Ta lom Kurtin, ti je kryeministër, unë jam kryeministër, ç'të dush. Po ka qenë. A duhet na, sipas kësaj rregullore që e kemi të shtetit tonë, që është shtet multietnik, a duhet na me ia dhon njërin prej tri posteve një serbit, apo duhet me ia dhon Demajlit? Gjithsysh. Sipas teje. Se mos m'ja. Me ia dhon Demajlit, unë se as ku fitu se Dardan. Me pa fitu një serb, njërin prej këtyre tri posteve. Na e kena një kushtetutë e cila na udhëzon. Unë isha faqe atje në Bruksel, isha faqe bardhë, po ti pse pse të tregom? E kem e kem një kushtetutë e cila na e rregullon këto çështje. Po t'ja po thuaj, po ty, po ty. Po t'ja po thuaj ai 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 zotnia, çka emrin? I i Rashiq. Rashiqi. Rashiqi. O burri mirë, unë them që është burri mirë. Mik. Te deklarata Rashiq. A është i mrekullueshëm, të gjithë pajtohemi edhe ju pajtohemi. Ka qenë vizit Po bëne atë dreq kryetar parlamenti ma mirë se këtë këtë Demali. Mos të foli, po. Po i takon, është është i takon partisë si Kosovë. Ai ishte më i fitum që të studion me kushtetutë. I takon sikur ta kishe. S'mund ta bëj. Serbin e Kosovës se cilët të i takon shqiptarëve po partisë të madhe. E tash, ai takon partisë.